Përshëndetje të gjithëve dhe ju falemnderit që keni marrë pjesë në këtë takim. E mbaj mend si sot e një vit më parë, po në këtë shesh, në hapjen e fushatës Partisë Demokratike isha i pari që mora fjalën, pa diskutim me besimin atyre demokratëve dhe mbështetjen e tyre, ku besova se Partia Demokratike do të fitonte, ku besova se Sali Berisha do ta sillte Partinë Demokratike në pushtet, dhe ku besova se ekipi që u ndërtua për atë fushatë elektorale do ta bënte Partinë Demokratike fituese. Por sot është komplet e kundërta. Zhgënjimi i madh që ndodhi në atë kohë na detyroi të gjithëve ne demokratëve, qendrestar dhe të vërtet, që të mblidhemi prapë në po të njëjtin shesh, një ditë përpara kuvendit kombëtar dhe një vit më mbrapa fushatës elektorale. Sot gjithë këtu nuk kemi dalë për të mbajtur një fjalim të zakonshëm politik. Nuk kemi ardhur për të bërë propagandë, e as për të përsëritur sloganet që kemi dëgjuar për vite me radhë. Kemi ardhur të themi disa të vërteta që shumë njerëz i mendojnë, por pak kanë guximin t'i thonë publikisht. Ne humbëm. Po, dhe humbja nuk erdhi vetëm sepse kundërshtari ishte i fortë. Humbja erdhi edhe sepse përballë një regjimi që përdor çdo mjet për të mbajtur pushtetin, ne shpesh u sollëm si një forcë që nuk ishte gati për betejë. Përballë nesh kishte një makineri shtetërore, një sistem të kapur, presion, para dhe patronazhist, por madje mbi të gjitha ishte frika. Por ajo që i erdhi, që i dha më shumë demokratët nuk ishte forca e kundërshtarit. Ishte mungesa e reagimit ton në momentet kur duhet të ishim më të bashkuar, më të fortë dhe më të vendosur. Nuk mund të kërkosh besimin e qytetarëve kur njerëzit që shumë prej atyre që flasin fort nëpër studio televizive heshtin në momentin dhe në përballjet reale. Nuk mund të frymëzosh rinin kur politika është në garë interesash personale dhe jo në betejë për ideale. Por unë refuzoj të besoj se ky është fundi i Partisë Demokratike. Unë besoj se kjo Parti Demokratike ka ende njerëz të ndershëm, njerëz me karakter, njerëz që nuk e shohin politikën si biznes personal, por si një përgjegjësi ndaj qytetarëve. Partia Demokratike nuk ka nevojë për njerëz që hyjnë në politikë për status, për privilegje apo për pazare me qeverinë. Ka nevojë për njerëz që nuk blihen, nuk tremben dhe nuk ndryshojnë qëndrim sipas interesit të momentit apo të kryetarit. Ka nevojë për një brez të ri që nuk i kërkon leje për të thënë të vërtetën, për të rinj që nuk janë pengje askujt, që nuk heshtin për një vend pune apo për një premtim karriere. Nëse duam të fitojmë nesër, duhet të ndryshojmë sot, duhet të rikthejmë besimin, meritën dhe gjithashtu atë çka Partisë Demokratike ka munguar, ndershmërinë. Dhe unë besoj se Shqipëria meriton më shumë. Meriton një opozitë që lufton deri në fund. Meriton njerëz që nuk dorëzohen në momentin e parë të vështirësisë. Meriton një politikë që i shërben qytetarëve dhe jo interesave personale dhe lejeve të ndërtimit. Ndaj sot, më shumë se kur është koha që demokratët të zgjedhin. Është koha që demokratët të vënë kurajën përballë frikës, të vërtetën përballë hipokrizisë dhe sakrificën përballë rehatisë. Vetëm atëherë do të fitojmë jo thjesht zgjedhjet, por besimin e shqiptarëve. Dhe dua ta mbyll fjalimin tim me një thënie të Victor Hugo's. Kur njeriu bëhet parti, partia vdes bashkë me të. Dhe asnjë demokrat nuk kërkon dhe nuk do të lejoj që kryetari i saj të vdes bashkë me Partinë Demokratike. Rrof Partia Demokratike, rrof Shqipëria, Zoti i bekoft demokratët.